Jam shumë e gëzuar që në standën tonë në shkrimtari dashnor Kokonozi, një nga emrat që kushdo që e shikon emrin apo shikon Dashin, thot a, një njeri vërtet i kulturës. Dhe unë vërtet jam shumë e lumtur që je në standën tonë, se është dhe libri i parë që boton me ne. Faleminderit, Rita, është patysh që është reciproke për gjithçka, e kam gjetur në këtë mënyrë. E mbaj unë. Dhe padyshim botimi i këtij romani tek Alba ishte një gjë prete re, pa pritur, gëzimi vërtet i madh. Sikur titulli, unë e nisa më njëherë me një pyetje provokuese. Sikur titulli ishte Martesa e lumtur e Stanishit. Do ishte kaq provokativ sepse të gjithë kanë mendjen pse që nga e pa lumtur kjo martesë. Në të vërtetë mund të ishte, por vetëm pjesërisht, sepse fakti që veçal për dy të rinj që ranë dashurinë njëri tjetrit ka një pjesë lumturie. Dhe gjithçka pak në plan psikologjik, gjithë së dy se të thonë që në marrëdhënie edhe sa më të shkatarohen në fund të vit, dhe kur në ruhet një lloj nostalgjie për ato ditë të para dashurisë. Kështu që në fakt kemi mund të jetë provokim, po, edhe jo. Por është një provokim shumë elegant, edhe unë do të thoja këtë gjë që të çon patjetër te një dashuri e jashtëzakonshme, sepse nuk e di pse është kaq e lidhur dashuria e jashtëzakonshme me martesën e palumtur, sepse martesa është institucion dhe duket sikur e shkatron dashurinë ose sikur dashuria nuk arrin deri te martesa. Aq më tepër që kemi të bëjmë edhe me një kohë të largët historike, pra romani është brenda një ngjarje historike. Po që të gjitha marrëdhëniet janë zore, duket sikur janë bërë pikërisht sikur ndodhin dhe në kohën tonë. Për këtë dua që ta zvërtem pak. Në të vërtetë, romani ka një kontekst të thyesë të kontraktuar nga qoftë nga vetësia për dhe nga historia. Është fjala për Shqipërinë dhe Ludikasën. Ne nuk e di për çfarë syet e kemi mohuar këtë pjesë të historisë sonë. Por marrëdhëniet me Venedikën. Marrëdhëniet me Venedikën ka qenë të tilla që Shqipërinë dhe tonë e kanë bërë një dimension tjetër. Kështu që në këtë kusht, interesa gjithashtu e rëndësishme politike kërkohen në një martesë që mbas ato nuk do ta veshin në gjë të tillë. Por fakti që kjo martesë do të zgjidhte shumë probleme politike të kohës, mbas e ngarkon aq shumë sa që nuk mund të përfundon të përveçëm një katastrofë të tillë. Po, pra kemi një ngjarje dashurie të vendosur tamam në këto në një marrëdhënie si thua në një sfond politik. Në një sfond politik. Unë jam shumë kurioze, se nga që për vete më duket sikur nuk do të dija kur shkruaja një roman historik. Cilat janë, do me thonë, ato gërmimet tuaja, sepse që ta vendosësh një histori dashurie mund tjetë edhe të duhet tjesht talent për shkruar për një marrëdhënie dashurie. Por ta vendosësh në një sfond historik, të duhet edhe të hulumtosh. Dhe pasaj ta kthesh, sepse normalisht ky është një libër letrar shumë interesant. Dhe pra e ka përcen ngjarjen historike, por do s'do kjo ngjarje historike duhet paraqitur me vërtetësi. Jo paraqitur me shumë vërtetësi, dhe konteksti është i gjithë që ajo është pasi pika në mëtë të vërtetësi. Pra të kalodhur e kam fjallën. Tështi, në studim. Në tema me romanin në historik, ka qenë një fanë në mënyre e fotokonjisa dhe detiruar. Në fakt, që në kohë në komunizme, pa të shkura një roman, po në jetën një rëmin në razës. Kërë e kura në një kontekst që kise shumë, dhe tjetër një është shtati për kuste. Po. Realisht, e tim të jetohet në jetëa e poretit në kushtet e njërë, despotati. Këtë e bërë sepse të shatë të mitoj të shkojë drejt për drejt. Mi të kërë të jemi direkt me njëri me në historinë, në jetën e të radhës, në një kontekst specialisht për profesionin e profesionin e karbonarë në Itali. Gjë që kënisi ishte afrimi tim në historinë. Su që prejtë nga përshë në kërë, qëta në një tekst a një kemë, disa pjesë të historinë të kësaj, dhe shumë e ka që fatke që me të dy bëriqe të dhe të atërë atërë. Në gjëllë, po të kuaj se në elementin të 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 të
Nu vreau să simt ea zakonisht, eu pe cer de mai multe context. Dhe normalisht në diet, jashtë zakonisht, prandaj thash që është vërtet sfondi historik, por kjo lloj marrëdhënie ndodh në ditët tona, apo jo? Ke pasur parasysh personazhe të ditëve tona ose ngjarje të tua personale që i ke bërë kaq të gjallë këtë lloj marrëdhënie? Realisht, në këtë moment ka njëri me që është dashuria. Po. Po pra po kanë qenë personazh të kohës sonë dhe i ke vendosur në sfond? Gjithë dhe i atyre për të shmangur një gjarë komplet të pabesurëshme, edhe pëse ishte vërtet, atyre në është një paralele me disa lojt kashurisht të tjera, që atyra kemi dhe gjua, ka kemi pasur shok të cilët kam njohë një vajtë të vetme, dhe po që ishte për jura njërë, dhe po që tjetër nuk kanë bëjnë dhe nuk kanë bëjnë shumë e indiferent. Në këtë kuptime kanë rrëtë drama që në bëjnë që janë të ketë të natyrshë, po dhe të pasohë. Në këtë kanë po ka një rezonansë. Këtë t'i qka të veçantë për të grishur dhe të zhuën si? Dhe fakt, ideja është që në nëse si jasë. Për mu, qdo njërë, edhe mund të jetët, mund të jetë sa të francishme, po që si të gjesh me mërën, se si të japë. Si të japë, shumë e vërtet. Jetën që të ftej kopën dhe të qofën qapën të rëgohin, fakt të nuk të përkërë që. Po, i këndëm, si që të kërë, je pa një gjarë dhe zakonshme, i vëdhëm të tregohen të desëm në sërten gjarë që në fjëllim, që dalë në pjesë pjesë. Këtë duke të, përsta e që në duke të njëtëm, njësta e që në të esë që ndërmi gjarë dhe i fundë. Duke ditur që Dashi është dhe një natyrë me shumë sedë dhe ka shumë dëshirë që të flasë si për librin ose të bëjmë një përuri për librin, pasi këj libër tjetë lexuar, ne do të anëm në një kohë tjetër që të bëjmë një aktivitet shumë mirë që tjetë aman një bashkë bisedin i shkrimtarit me lexuesin. Shri që... Realisht, për e timi vërtet është që të flasë para një auditorit që nuk ka lexuar. Jo, mirë, shiko, ka dy momente kur del libriri lajmërohet, ky është thjesht një lajmërim. Natyrisht, për rastin konkret është mëse natyrisht, me libri libri po. Vetëm pak çu ka dhënë. Madje ne as nuk tham dëgjose ky është i jashtëzakonshëm, ne thjesht tham ky libër përmban këtë gjë. Dhe ju jeni një shkrimtar i konsoliduar, vetëm kaq tham. Kështu që ky është thjesht një lajmërim dhe ne do bëjmë një aktivitet shumë të mirë për këtë libër. Në shumë kënesim, është kënesim të tasës me të tasë më këtë për para një auditori që një kanë djenim për libri. Që unë ju falenderoj të gjithve dhe në takimin e ashëm dojë lajmërojmë gjithë që t'jemi për të libër së bashkë. Faleminderit.